Ministrja e Inovacionit dhe Administratës Publike Milena Arrito është thirrur në seancë dëgjimore në Komisionin Parlamentar të Integrimit për prezantimin e projekt buxhetit për vitin 2015. Pavarësisht temës dhe mungesës së opozitës, deputetët e mazhorancës kanë shprehur rezervat e tyre lidhur me konkurset e punësimit dhe pranimet që janë bërë në administratën publike. Ben Blushi është shprehur se nuk i kupton konkurset dhe mënyrën e punësimit. Ligjvënësi socialist ka kërkuar të di se kush e zgjedh komitetin që bën përzgjedhjen e punojësve. Nuk i thoni atij që aplikon se ku do punojë. Ju i thoni është i vënë një pozicion dhe ti aplikon ke interes punosh të zëm. Ministrinë e Bujqësisë përfundon Ministrinë e Kulturës. Ju pretendoni që njerëzit zgjidhen punë nga i komitet. Përzgjedhjeve. Kështu që unë? Dhe pyetja ime është këtë komitetin që përzgjedh, kush e përzgjedh? Dikush që kandidon në administratë, dëshiron të punojë në administratë dhe kandidon për një grup pozicionesh, ekonomist. Sigurisht nuk kandidon për ekonomist dhe shkon bëhet jurist. Kandidon për ekonomist. Kur kandidon për ekonomist, ligji përcakton që kandidon dhe nëse rangohet i pari, ka të drejtën të zgjedhë midis gjithë pozicioneve të hapura për ekonomist. Nëse është i dyti, zgjedh mizi. Atyre që mbeten e kështu me radhë. Valentina Leskaj dhe Arta Dade kanë vënë në dukje se ka persona në administratë të cilët nuk kanë arsimin për katës dhe janë në punë. Si keni menduar që të zgjidhet ky problem? Është një problem që do t'i vjet kufi, pra ka ndodhur, po u jepe 2 vjet kohë dhe nuk do ndodh më, apo ne do vazhdojmë punësojmë në administratë publike dhe ky është klientelizëm për mua? Mbajtjen ende në administratën publike të individve pa kualifikimin për katës, por madje edhe pa arsimin universitar. Po për projekt buxhetin Milena Arrito ka raportuar dhe në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese dhe atë të ligjeve.